Kremlini reagoj ashtë për pas dekleratës së presidentit francez Emmanuel Macron, i cili tha të hënën se nuk ishte konsensus me salatve të natos për dërgimin e trupeve në Ukrajin, por që asgjë nuk duaj të përjashtohej. Vet fakti që vendet e natos kanë diskutuar mundësine dërgimit të kontingenteve ushtarake në Ukrajin, është një element i rishum i rëndësishëm, u tha gazetarve zëdhën si Kremlinit Dimitri Peskov i pyetur se cila do të ishin rezicet nëse antarët e aliancës do të dërgonin trupat e tyre për të luftuar në Ukrajin, Peskov u shpresë në një rast të til, Moskës do t'i i duaj të fliste jo vetëm për probabilitetin, por për pashmang e një konfliktit të drejt për drejt. NATO-ja dhe vendet e tjera alate u distancuan nga deklerata e makro. Stoltenberg tha se alate e NATO-s po ofrojnë bështetit të pa precedent për Ukrajinën. Britania nuk ka plane për një dislokim në shkall të gjërë të trupave në Ukrajin, u shpre edhe një zëdhënës i Krye Ministrit Britani Kërishi Sunak, po ashtu edhe kancelari Gjerman Olaf Scholz, tha se nuk do të kishte trupat oksore dhe asu shtartë të dërguar nga vendet europiane apo shtetet e natos në tokën Ukrajinase. Gjithashtu edhe Ministri Jashtë Mungarest, Peter Stjarto, tha se Budapesti nuk është i gachëm të dërgoj armë apo trupa në Ukrajin dhe se kyqëndrim është i palëkundur ndërsa edhe krye ministri i Suedis vendit të pranuar ishta zi në aleancë për jashtoj dërgimin e trupave në Ukrajin, njësoj si lideret e Polonisë e Republikës Qeke. Në samitin e liderve Europian të mbajtur të hënën në Paris, presidenti frances tha se ishte jetike për sigurin e Europës që të mposhtet Rusia në Ukrajin.